Ndërsa të gjithë oborët e shkollave gumëzhin nga zërat e nxënësve, ajo e Floqit është në heshtje këtë fillim viti shkollor. Në këtë shkollë, vendin e nxënësve për 4 muaj e kanë zënë familjet që u janë prishur banesat nga tërmeti rënë 1 qershorin e këtij viti. Për këtë arsye, nxënësit e shkollës së Floqit në rrethin e Korçës janë transferuar në shkollën e fshatit Fqinj në Pula, rreth 5 kilometra larg. Edhe pse transporti bëhet me autobus i cili i çon në mëngjes dhe i merr në drek, për prindrit largësia e shkollës është një hall më shumë, përveç hallit të madh për banesat e prishura dhe kushtet e papërshtatshme të jetesës në ambientet e shkollës. Tash i shtëpitë ona si kanë filluar. Thanë që do t'i fillojmë, tash ne s'kemi kurrim. Edhe diem të, për shembull fëmijët që ti jashtë nga shkolla, është gjuna. Po deri tash nuk na kanë thënë asnjë gjë. Se sa do ashtu nuk e di, neve këtu deri në nëndorë në kanë thënë të rrimë pasaj, nuk e dim se qarë do bëhet. Si se kemi, të vështirë kemi. Sa shi e shkoja mirë, po kur tjetë pasaj që të bje shi, bje të borë, është me problem se eftojnë e ta. Nuk e dim, kemi me rakë atje, shtëpis po në bëhen. Po për fëmijët, keni me rakë duke qënë se po afrone dhe dimri? Kemi shumë. Shtëpit janë të dërmuara, ata e kanë marë shumë zvarë. Jo, do t'i bëjmë, po se kur do t'i bëjnë, ata e din. Në këtë situatë problematike në fshatin Floq, i vetmi lajmi mirë është që vetë nxënësit ndjehen të lumtur, teksa kanë filluar shkollën në fshatin Pula dhe se shkolla aty i pëlqen më shumë se shkolla e Floqit. Si të duke kjo shkolla e Pula? Kjo më duke shumë e bukur. Po, e ke kështu vështirë ti që vjenë që do ditë tani edhe një lartë familje? Jo. Edhe pse ritmi punimeve në banesat e prishura nuk është premtues dhe banorët janë pesimist se do të futen në banesa para 1 nëntorit, autoritetet lokale besojnë se fundi i tetorit do t'i gjej banorët në shtëpitë rregulluara. Në Floq kanë filluar masivisht punimet për ndërtimin e shtëpive të reja dhe rikonstruksionin e një pjese të shtëpive ekzistuese dhe ne shpresojmë që brenda mezit të muajit tetor të kemi mundësi që ambientet e shkollës të boshatisen. Urojmë që ky premtim të mbahet, pasi dimri po troket dhe do të vështirësojë jo vetëm jetën e këtyre banorëve që jetojnë në shkollë, por edhe të fëmijëve që do të kenë më të vështirë të ndjekin mësimet në shkollën e fshatit Fqinj.